Derbi në kuadër të Ligës së Parë të Maqedonisë së Veriut mes Shkëndisë së Tetovës dhe Shkupit është përmbyllur pa fitues, 0-0. Po ashtu në këtë ndeshje dhe para fillimit dhe pas përfundimit nuk është regjistruar asnjë incident. Megjithatë në fillim të kësaj ndeshje ka tërhequr vëmendjen koreografia e grupit të tifozëve të Shkëndisë Ballistët, të cilët kërkuan që edhe shqiptarët e Maqedonisë së Veriut të jenë pjesë abetare së përbashkët mbar shqiptare. Krahas kësaj, nuk kanë munguar dhe mesazhet, si pa u vrarë tradhia nuk bëhet Shqipëria. Tifozët e klubit futbolistik Shkupi as sot nuk u penguan të marrin pjesë në ndeshjen mes Shkëndisë dhe Shkupit. Kohë më parë udhëhecit e tifozëve të dyja skuadrove u thirrën në takim tek zëvendës kryeministri për sistem politik Artan Grubi me qëllim për sjelljen e një mesazhi për një lojë fair dhe pa incidente. Shkëndia ka bërë publike dje arritjen e marrëveshjes me trajnerin Qati Posmani. Kuqezinjet dhe tekniku 53 vjeçar kanë firmosur kontratë 2 vjeçare me hapësirë për vazhdim të bashkëpunimit nëse gjërat shkojnë si pas planifikimit.